Mbi 400.000 euro investime ka pasur në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar gjatë vitit 2023. Pjesa më e madhe e investimeve, rreth 260.000 euro, kanë qenë njete të dedikuara për rikonstruim të hapësirave spitalore, ndërsa investimet për furnizim me aparatur të re kapin shifrën e rreth 100.000 eurove. Gjatë vitit të kaluar, ky institucion shëndetësor ka pranuar edhe donacion mbi 42.000 euro. Drejtori i spitalit të Gostivarit, Ylber Ademi, i cili para një viti u rikthye në karrigën e të parit të këtij institucioni, thekson se një pjesë të investimeve janë trashëguar nga paraardhësi i tij. Dikundi në qershore hapëm, më një qershor duket se hapëm repartin e pediatris, e cili u përmbush me të gjithë standardet u fëmit tanë, unë shprej për gjithmonë se kur vinë në repartin tanë nuk ndjehen si janë në spital, si kur me qënë dhe një qerdhe, se kemi zbegatu me loj vizatimesh në përmure. Pasta i kishim investimin e lift dy ashensorve, edhe ato janë të gatshëm, janë funksional. Në aparatur, për herë të parë, spitali i Gostivarit e mori holmium laserin. Në momentin kur e morëm ne, informatat e kisha se ne jemi qendra e tretë në Maqedoni, me njerën basasaj më duket edhe spitali i Ohrit u furnizu me një aparat të tilë. Investime qera të cilët i bëm, ishte një pikë që mund pengon të shumë mbulesa e laboratoristo. Me dhe vërtet, edhe laboratoria ishte ishte në një gjendje të njerushme, ku ndërhynte uj për shia shinave, shtu që u detyrova tre pjesë të objektit ton, të bëjmë konstruimin e qatis në laborator, konstruimin e qatis komplet në finansa, edhe një pjesë hyrjes të kabineti fizikal. Investum edhe në një software për evidencën elektronike të ardhje të punë. Kemi bë renovime dhe rekonstruime në disa ambulanca, poliklinika. Kemi nisë të bëjmë komplet renovimin dhe rekonstruimin e repartit të neuropsiatrisë. Punimet për rikonstruim të repartit të neuropsikiatrisë pritet të përfundojnë nga fundi i marsit. Pos këtij reparti planifikohen edhe disa investime të reja për këtë vit, ndërsa më problematike, sipas drejtorit Ademi, janë ambulantat spitalore, të cilat, siç ai thot, do të ishte mirë të jenë jashtë objektit të spitalit. Me këtë, ai pret të ulet fluksi i madh i pacientëve dhe vizitorëve dhe mirëmbajtja e higjienës të jetë më e lehtë. Problemi është e ambulantat. Ne kemi problem hapsinor. Problemi hapsinor qëndron në atë se kemi disa ambulantat të cilët janë në mbrenësit të spitalit. Sipas rregullave dhe sipas protokoleve, të gjithë ambulancat duhet të jenë jashtë spitalit. Unë veç ju drejtova Ministrisë për Shëndetësi, nëse ka mundësi që për moment spitali modular që ishte i përgatitur atëherë për COVID, në hapim përkohësisht një zgjidhje, në më thanë që ti dërgojmë disa ambulanta në spitalin modular, kështu që të naliron edhe vendet edhe hapsirat, shembull si interna janë, mundet edhe një pjesë e kirurgjisë, në më thanë dëbohen kombinimet, dëbohen planet, po duhet të pranem përgjigjen, nuk është lehtë, hapsira ndërtimi dhe rindërtimi i objekteve të reja kushtan. Unë drejt ju tregoj kam bërë një dy projekte, një në projektimve është hapsira për ta qelë repartin e ri të urologjisë. Si vjet ja presim buxheti, është i caktuar, gojarisht e presim me letër që sipas atij buxheti do ta kemi edhe planin financiar dhe mbas asaj do ta rregullojmë edhe planin për furnizime publike, ku aty dhe ta reguloj edhe pjesën krahun e meshkujve të repartit të internës, edhe ajo ka nevojt për misime dhe renovim. Gjatë këti viti, prioriteti udhëcisë së spitalit të Gostivarit do tjetë edhe regulimi oborit dhe parkingut.
Ligji qenë ka ashtu që duhet i drejtohem komunës, prej komunës në marrë leje, ta shofim në katastar se si është hapsira jonë, dhe duhet ai tender i cili dhe cilet për punën e parkingut të shkone me leje të komunës. Informatat i kam se parkingu i spitalit të klinik të Tetovës në atë formë është zgjedh dhe një për iniciativeve mija për këtë vit dhe tjetë ta inicioj zgjedhjen e problemit të parkingut. Si do të shkone, unë do t'ju njoftoj, rjedha me siguri shpejt mas festave dhe ta nisin këtë procedur. Spitali Gostivarit aktualisht ka 520 të punësuar, prej tyre 468 me vendime të përhershme pune. Buxheti Spitalit të Gostivarit për këtë vit pritet të jetë 465 milion denar, mjetet të cilat gati të gjitha shkojnë vetëm për paga. Dritori Ademi thotë se do të kërkojë rritje pasi priten punësime të reja të para-para me sistematizim dhe mbushjen e vendeve boshe për shkak të daljeve në pension. Ky numër pritet të jetë rreth 60 persona, po ashtu gjatë vitit të kaluar, Ademi ka arritur të përgjysmoj borxhin e institucionit që ai drejton, nga 600.000 euro në 300.000 euro.